Dhe dhe një fjallë një ka Endrit Brejmdari, kryetari Divizis Ujnore për Integrim. I nderuar zoti kryetar, të nderuar delegat dhe antar të Lëvizjes së Listës për Integrim. Më lejoni se para se të filloj diskutimin tim të falenderoj me përulje dhe falenderim të veçantë të gjitha ato të rinë të reja të cilat themeluan Lëvizjen Rinore për Integrim. Një falenderim të veçantë për erisën, besin, irisin, arditin, për rolin, një vitën dhe mundësinë që na krijuan që të jemi gjithë bashku të organizuar dhe të ngrejmë larë zërin dhe rolin e rinisë. Lëvizja së listës për integrim është një zë i fortë i përkrahjes së rinisë. Në LSI të rinjtë kanë gjetur kushtet e nevojshme për bashkëpunim, duke i vënë mundësi dhe përfaqësim. Fakti i përfaqësimit të rinjve në struktura drejtuese të LSI-s apo dhe në pushtetin qendror dhe lokal, kujtoj këtu më shumë se 30% e të rinjve janë zgjedhur në këshilla bashkiak apo komunal, më shumë se 50% në këshillin bashkiak të Tiranës. Është një auguri mirë për përfaqësimin e të rinjve, sepse me anë të përfaqësimit i jep mundësi të rinjve të ngrenë lart rolin dhe zërin e tyre, duke hartuar platforma në shërbim të rinisë dhe duke dhënë zgjidhje vetë problemeve të rinisë. Ne nuk e konsiderojmë rinin si fasadë, por aktor të rëndësishëm të vendimarrjes politike. Në këtë konvent, Lëvizja Rinore për Integrim përfaqësohet me 30% e delegatëve dhe kjo përqindje reflektohet në strukturat e LSI-së. Unë dua të falenderoj Lëvizjen Socialiste për Integrim për mundësinë që na dha me anë të përfaqësimit. Por nga ana tjetër, ti sigurojmë se Lëvizja Rinore për Integrim e sheh këtë përfaqësi si një përgjegjësi më të madhe, si një punë të palodhur për të transmetuar energjinë pozitive rinore në çdo strukturë të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Sepse duke bashkuar energjinë rinore me eksperiencën, ne mund të ecim përpara drejt suksesit. Lëvizja Rinore për Integrim është një suport i fuqishëm i rinisë, duke organizuar dhe duke hartuar platformën e shërbimit të saj. Por koha ku ne jetojmë kërkon që të ecim me ritmet më të shpejta në drejtim të kauzave të rinisë. Dhe shërbimi ndaj rinisë fillon me shërbimin ndaj arsimit. Ne duhet të përqendrojmë vëmendjen tonë drejt arsimit profesional. Duhet të ecim më shpejt në hartimin e një strategjie mbi studimin e tregut të punës për të rinjtë me qëllim që ata të njohin tregun e punës profesionale të ndryshme. Ne duhet të ecim më shpejt në krijimin e kushteve më të mira studimi në shkollat të mesme dhe universitete, në krijimin e bibliotekave funksionale duke i kthyer ato në ambient të dijes. Ne duhet të krijojmë laborator mete më moderne me qëllim që studentët të kenë mundësinë e një kërkimi shkencor modern. Ne duhet të kryejmë lehtësira fiskale dhe mundësi kreditimi të rinjve të vendosur në sektorin bujqësor privat, duke i dhënë mundësinë të krijimit të një biznesi i cili jep një impakt pozitiv jo vetëm për të hapur vend të reja pune, por dhe për të integruar rinin në atë zonë, por mbi gjitha për të ulur ndjeshëm koeficientin e problemeve sociale. Ne duhet të ecim më shpejt në krijimin e mundësive të rinjve për të ofruar praktika pune në sektorin publik dhe privat. Duhet të krijojmë lehtësira fiskale për biznese që punojnë të rinjtë apo diplomuar, por ne duhet të ecim më shpejt në një vlerësim më të madh për të rinjtë që janë talente në fusha të ndryshme. Pasi ky kontribut rrit imazhin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Këto talente janë një vlerë shtuar për vendin dhe kontributi i tyre duhet të jetë në vendin tonë, por na lind detyra madhore e përkrahjes dhe vlerësimit të tyre, krijimit të kushteve të përshtatshme për to. I gjithë këtë program realizohet po të bashkëpunojmë dhe të lidhim ura komunikimi me njëri tjetërin, pasi të rinjtë janë të lodhur nga politika e vjetër e cila vendos interesat personale mbi ato qytetare, nga një politikë konfliktuale. Kjo është arsyeja pse të rinjtë duhet të angazhohen për të ecur më shpejt përpara. Të punojmë së bashku duke fokusuar tek interesat qytetar, të krijojmë vende pune, mundësi dhe standarde jetese për gjithë. Faleminderit. Faleminderit Endrit, fjalën e ka Erisa Xhixho, përgatitet profesor Shizej Rroka. Të nderuar antar, delegat, konventos, kombëtare të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ne vim sot në këtë konvent kombëtare për diskutuar, debatuar, për të shprehur idet tona, për gjithë kontributin që ne kemi dhënë në arritjet që Shqipëria ka bërë
ku LSI-ja ka qenë pjesë e qeverisjes dhe pjesë e vendimarjes. Në qoftë se ne hedhim një vështrim në këto 4 vite që po lëm pas, mund them se puna e gjithë njerëzve tanë për të avancuar më shpejt në të gjitha fushat kyçe për përmirësimin e jetës qytetarëve ka qenë e prekshme dhe e dukshme. Sukseset për cilat ne kemi kontribuar dhe vazhdojnë kontribojnë janë për një Shqipëri më të mirë, për ne, për prindrit tanë, për fëmijët tanë. Unë, ashtu si gjithë ju, kam qenë dëshmitare e një tranzicionit lodhshëm, sfilitës, i cili ka vënë shpesh herë në pikpyetje vetë dëshirën për qëndruar këtu, në vendin ton, apo largimin drejt asaj Europe të ndërtuar nga gjithë ne. Kam dëgjuar dashur miq dhe dua ta ndaj me ju këtu kohët e fundit një këngë që më ka bërë të reflektoj shumë për të gjithë këtë periudhë tranzicioni ku vazhdojmë ndodhemi. Tranzit quhet kënga dhe besoj se e keni dëgjuar. Ajo është kënduar nga një këngëtare shumë e njohur për ne, Aurela Gaçë. Dashur miq, mesazhin që ajo përcjell, jam e bindur që secili nga ne në një mënyrë apo një tjetër e ka përjetuar. Dyzimin që shumë kush nga ne ka përjetuar për ta bërë të ardhmen e fëmijëve të vet, e fëmijëve dhe familjes vet në Shqipëri apo larkësaj, ka qenë e pranishme gjithmonë. Fakti që unë jam këtu sot së bashku me ju tregon që ne e kemi bërë zgjedhjen tonë, që është e vështirë, e di, që ka shumë sfida, kërkon shumë punë, përpjekje, shumë dashuri dhe bashkëpunim me njëri tjetrin. E di që ka shumë shqiptarë që ende e kanë këtë dyshim. Dhe kjo vjen krahas shkaqeve objektive të trashëguara nga e kaluara, por edhe nga një politik e cila jo gjithmonë ka punuar për të kapur kohën e humbur. Politik e cila është karakterizuar nga përplasje, konflikte, shumë herë të panevojshme, që shpesh kanë vonuar dhe kanë bllokuar procesin ton drejt Europës. Ndaj, ne akoma nuk po dalim nga tranziti. Dhe mirë kuptoj shumë mirë këtë dyzim, që kanë njerëzit tanë, por ndërkohë i them se vendi ynë, sot më shumë se kur, ka nevojë për ne, për energjitë tona, për dëshirat, për ëmbrat tona, për arsimimin ton të investuar dhe realizuar këtu. Unë e di që nëna treja që presin cielin, fëmijët e tyre njetë, mendojnë edhe më shumë për të ardhmen e ti në këtë tokë apo gjetiu. Ndaj ne, si forcë politike, duhet impenjojmë më shumë që ato të mos kenë më asë një dyshim, që Shqipëria të eci më shpejt për para në fuqizimin ekonomik dhe në hapjen e vendeve të reja të punës. Të ecim më shpejt drejt konsolidimit dhe përmirësimit sistemit arsimor si një prioritet kryesor për mua, pasi ardhmja mbi të gjitha kërkon njerëz dhe individ të arsimuar mirë, të cilët do përballojnë sfidat e mëdha të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Të ecim më shpejt drejt proceseve integruese, pasi kjo është dëshira e gjithë shqiptarëve dhe askush nuk mund ta ndalë. Prandaj sot, në këtë 100 vjetor të pavarësisë shtetit shqiptar, unë i bëj një thirrje gjithë klasës politike, e cila është aty për të përfaqësuar mbi të gjitha aspiratat e popullit vet, që të përmbushi të gjitha detyrimet
që I dalin përpara për të integruar në Bashkimin Evropian. Dhe sfida e radhës është 20 nëntori, është statusi I vendit kandidat të Shqipërisë për Bashkimin Evropian. Pasi shqiptarët e meritojnë, pasi shqiptarët duan të ecin më shpejt përpara. Ndaj, lëvizja socialiste për integrim, ashtu si deri më sot, por tani edhe me një eksperiencë të fituar këto 4 vite, bashkëqeverisja duhet kontribuoj gjithmonë më shumë që këto procese të ecin më shpejt përpara. LSI duhet vazhdoj të jetë faktori rëndësishëm në krijimin e një klime bashkëpunimi midis forcave politike shqiptare. Dhe tani është momenti që ky rol merr një rëndësi akoma më të veçantë, sepse vetëm nëpërmjet një fryme bashkëpunimi ne do të arrim të përmbyllim me sukses këto procese, të cilat I hapin perspektiva për shqiptarët dhe mbi të gjitha rrisin optimizmin e popullit shqiptar për një të ardhme më të mirë për ne, për fëmijët e tyre dhe për familjet tonë. Dhe jam e bindur që ky kontribut që ne japim çdo ditë për qytetarët shqiptar do të na çojë pa diskutim në fitoren e madhe të 2013-s. Ndaj, uroj suksese kësaj konvente dhe jam e bindur që do të sjellin një kontribut shumë të madh për shoqërinë shqiptare. Faleminderit. Faleminderit Elisa.